Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Të dielën Maqedonia do duhet të zgjedh kreun e ri të shtetit në raundin e dytë të zgjedhjeve, por gara mes Gordana Siljanovska-Davkovas dhe Stevo Pendarovskit ka dhe të papritura. Jo thjesht se kush prej tyre do të fitoj, por edhe nëse njëri prej tyre do të arrijë të bëhet president. Mbetet sfidë serioze, pragu prej 40% nëse qytetarët do dalin të votojnë ose jo. Paralelisht me këtë situatë, liderët evropian po dërgojnë mesazhe për Maqedoninë dhe po thonë se vetëm stabiliteti nuk është i mjaftueshëm, por reforma do duhet të vazhdojnë. Në këtë kontekst, qytetarët do duhet ose edhe kanë në dorë edhe një vendim tjetër, shuplak klasës politike, duke mos dalë sa duhet në zgjedhje dhe zgjedhje do dështojnë, apo përkundër zhgënjimeve, duke shpresuar se politikanët morën mesazhin e tyre, sërish do dalin të votojnë aq sa duhet. Për këto dilema dhe të tjera, sot të ftuar në program janë Agron Buxhaku, ish kandidat për president, Visar Ademi, ekonomist, opinionist, si dhe Zamir Mehmeti, përfaqësues i revolucionit të laraman. Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Fillimisht me ju, zoti Buxhaku, a është e drejtë kjo dilemë që shtohet ose që shtrohet, që edhe unë pak më sipër e shtrova, se në qoftë se nuk kanë sukses zgjedhjet, në kuptimin e asaj se nuk do dalin qytetarët të votojnë, vendi mund të hyjë edhe në një lloj krize, edhe në një lloj shqetësimi. Ju a bëj pyetjen juve sepse vini nga një përvojë e tillë të një gare presidenciale ku nënkupton përgjegjësi, nënkupton një përgatitje, nënkupton një ofertë të caktuar. Faleminderit për ftesën, fillimisht përshëndetje bashkëbiseduesve. Mendoj se nga ana politike thjesht, politik bërje, opozit, qeveri, opozit, kjo nuk ka ndikim sepse në rrethin e parë, siç pam opozita si opozit, humbi, po të kishte fituar opozita, ndoshta do të vinte parasysh edhe me atë me rezultat bindës, me numrin e kandidatëve që i përkrahshin opozita, atëherë do të vinte parasysh edhe shqyrtimi ose debati ton a do të mund të ketë një krizë apo jo, sipas rezultateve do të thonë që krizë nuk mund të ketë sepse opozita nuk fitoi. E dita është çfarë do të thonë, unë tash jam drejtori i qendrës për menaxhimin e krizave. Fatkeqësisht për shkak të politikave të Gruevskit në kohë, që po e kupton tash edhe Vučići, ato vazhdimisht e mbajshin popullin në përzgjedhje, ndërsa çfarë do të thotë ajo konkretisht, unë tani kam një projekt shumë të madh në qendrën për menaxhimin e krizave, vendosjen e qendrës për thirrje urgjente, një numër do të ketë për të gjithë, edhe për ndihmën e shpejtë, edhe për zjarre, edhe për një dije, dhe asnjë hap nuk mund të bëjë gjatë periudhës të zgjedhjeve. As nuk mund të përfaqësoj stafin, e as nuk mund të blerë shteti, se Bashkimi Evropian e financon, shteti nuk mund të bën blerjen e pajisjeve të nevojshme. Kështu që nëse vazhdimisht kemi zgjedhje edhe gjithë procesi i bllokimit të institucioneve zgjatën 3 muaj minimum, atëherë lëvizjet, siç është kjo që po e parashtroj, ne kemi marrë obligim ndaj Bashkimit Evropian se numri do të jetë funksional në fund të vitit të ardhshëm. Edhe tash ky numër prej kur isha drejtor 2005 filloi e tash sapo fillon ta zbatojmë me një grant evropian, nëse do kishim prapë zgjedhje, çfarë do qoftë, do zvarritej edhe më tej dhe nuk. Po qytetarët do reflektojnë në këtë lloj mënyre, si mendoni? Qytetarët jeni ju, mediumet, jemi ne për ta sqaruar se çfarë është interesi primar i qytetarëve. Me thënë që duhet të dalin numër të mjaftueshëm që votën normal. Do të votojnë ashtu siç mendojnë shqiptarët, rrallë kanë gabuar, mos ta masnjë në zgjedhje, kështu që jam i bindur se do dalin edhe nuk do futemi në krizë tjetër e cila do na i bllokonte procesin. Visar Ademi në këtë studio shumë muaj përpara ke parashikuar se në fakt zgjedhjet edhe mund mos kenë sukses. Pati një rrezik në raundin e parë, u pa një numër i vogël i qytetarëve që dolën në zgjedhje. A ka ndryshuar konteksti? A mendoni një lloj edhe tani? Në fakt, para disa muajve kemi bërë parashikimin pse mund të ndështoj. Tani ka një reflektim nga ana ime pas rrethit të parë dhe unë mendoj se 3 janë arsyet kryesore. E para është kohabitacioni ndërmjet të LSDM-s dhe BDI-s po vështirësohet akoma më tepër dhe këtu ka një lloj shpjegimi logjik ose historik të kësaj. BDI-ja ka qenë gjithmonë në qeverisje me VMRO-n,
edhe matrica ose veprimi I tyre ka qenë që një lloj konsensusi ose marrëveshje e heshtur, që secili do mundohet të jep mirëqenie ose të zgjidh problemet e grupit etnik ose bashkisë etnike të vete, duke mos u përzyrë nëpër terrenet e njëri tjetrës. Kjo ka funksionuar për dikënd më mirë, për dikënd më pak. Tek BDI-ja ka arritur deri në atë masë duhet të masim rezultatet me numrin e të punësuarve shqiptar në institucione, tek VMRO-ja ka qenë që glorifikimi I kombit e kështu me radhë. Tani me konceptin e ri që promovohet një shoqëri për gjithë, lese dhe mëja po futet në terrenin e bashkësive tjera etnike, edhe kjo normalisht dëmton shumë BDI-në dhe opinionistët e tyre, proponentët e tyre politik. Do të thënë për BDI-n ka dy mënyra, ose ta lënë pjesën vertikale të kombit dhe të ketë shtrihje horizontale, do të thonë të jep program ekonomik, social e kështu me radhë, që duhet të shohim se a ka kapacitet për ta bërë këtë dhe a ka kuadër njerëzor për këtë. Dhe e dyta të ketë një lloj marrëveshje ose një lloj bojkotimi të heshtur që jo ne më mirë me VMRO-n për shkak se atje dihesh te terreni I kujt është. Prandaj kemi edhe kështu përçarje, kështu lloj ndarje që glorifikohet figura e Alia Ahmetit nëpër mediume, ndërkohë që thuashte se konsensus, se figura kryesore është Stevo Pendarovski. Domethënë ka një lloj përçarje fundamentale në veprim. Nuk them pastaj se si do kishte ardhur normalisht zgjedhja, po shife që veprimi I këtyre dy partive është krejtësisht I ndarë. Ndoshta vjen edhe nga 10 vjeçari I kaluar I BDI-s që akoma nuk po ambientohet me këtë model të ri. E dyta unë them që është figura shumë problematike e Zoran Zairit, dhe do ta them këtu për herë të parë, ndoshta që nuk ka një konsistencë ose qëndrueshmëri në veprimet e kryeministit. Pse them këtë? Sepse domethënë tek ai ka një lloj çorodiqe. Njëherë thotë unë jam për zbatim të ligjit, nesër thotë okay, ai bëhemi pragmatistë dhe anarkistë nëse duhet të ndryshohet ligji. Sot themi do t'i burgosim kriminalët, nesër ka amnesti. Një ditë flet për mirëqenie ekonomike, nesër ka tenderat në cilat jepen pa kriterë dhe kështu. Domethënë, kjo lloj mosqëndrueshmërie, kjo lloj mospasje, lloj konsistencë e qëndrime njihet, nuhatet nga grupet e interesit, nga grupet kriminale, edhe thonë që okay, këtë labilitet të qëndrimeve politike ne mund ta keqpërdorim dhe mund ta marrim edhe ta shohim si dobësi të kryeministit edhe kryeministi pastaj shpjegon PR-in e vet që kështu duhet bëhet për shkak se duhet blihen grupet e interesit, për shkak se BE-ja dhe NATO janë prioritet. Mirë, po për funksionimin të qëndrueshëm të shtetit kjo nuk është mirë për demokracinë. Dhe e treta, dhe do ta përfundoj këtu, është që BE-ja, NATO-ja, bombat mund t'ju bëjnë që ta fitoni pushtetin, edhe mund t'ju jep një lloj vakumi ose qëndrueshmërie, kuptimin që edhe një 2 vjet tjerë qëndroni, po pa patur një program real qeveritare, që do fokusohesh në parimet e sundimit ligjit, mirëqenies ekonomike, krijimin e vendeve të re të punës, nuk mund të vazhdoni për 4 vjet. Domethënë, duhet të them që okay, bombat na plasën në duar edhe e pa me çfarë sistemi ka qenë, por ky sistem nuk rregullohet vetëm me siglën e promovimit të BE-s dhe NATO-s. Qytetarët e këtij vendi kërkojnë më tepër se sa vetëm sloganin e BE dhe NATO dhe ne jemi të sigurt. Kërkojmë mirëqenie ekonomike, kërkojmë vende pune, kërkojmë arsim cilësor. Dhe këto 3 argumente që ju I shtjelluat, mendoni që nuk do bëjnë që qytetarët të dalin aq sa duhet në votime, se kjo është çështja? Kjo është çështja se ka një zhgënim të madh nga këto 3 arsye. Për demokracinë është mirë që të ketë dalje, të japin verdiktin e vet qytetarët, qoftë edhe për dëshkimin e politikave qeveritare, mirë, por nuk është mirë të abstenohet sepse nuk do zgjidhesh kandidat me 1/3 e votave, nuk do të qenë mirë për proceset demokratike. Mirë, po them për të 3 arsye ka një zhgënim të madh, edhe zhgënimi ndonjëherë rezultohet me ikje trime nga vendi, ndonjëherë në për diskutime, muhabete, kafenesh, mirë, po vërteta është që sot ka zhgënjim të madh të qytetarëve nga ajo që u premtua deri tek realizimi. Dhe mund të ndodhe që të heqin dorë nga... Dhe unë vazhdoj të ri asaj që s'do ketë census, edhe pse personalisht mendoj që është mirë për demokracinë që të ketë dalje, të ketë votime, të jepet një lloj alternative. Zamir Mehmeti, ju vini si përfaqësues e revolucionit laraman, kur I dëgjoni këto konstatime, si e shikoni njerë gjithë këtë dilemë, do të ketë ose nuk do të ketë census, edhe pyetja bëhet edhe ndoshta më me vlerë, sepse të 2 kandidatët për president që kanë mbetur në garë, disi ju mësyen,
duke kërkuar mbështetjen tuaj. Nga ana tjetër më duhet të them që një pjesë e eksponentëve tuaj janë pjesë e qeverisë, një pjesë tjetër nuk janë, megjithatë përsëri përmendeni si një fenomen shoqëror. Kjo ka qenë kushtimisht të them edhe friga e përfaqësuesve të revolucionit laraman, friga nga instrumentalizimi i një lëvizje aq fisnike siç ishte revolucioni laraman. Shifni, në rrethin e parë zgjedhor, revolucioni laraman nuk është përmendur asnjëherë. Pas mbarimit të rrethit parë zgjedhor, kur u pan rezultatet, kur njëri kandidat dhe tjetri kandidat e pan kushtimisht rrezikun se zgjedhjet edhe mund të dështojnë, fillimisht filloi që ishte pak edhe shqetësuese për neve edhe befasuese Gordana Siljanovska-Davkova, filloi çdo ditë ta përmend revolucionin laraman, jo vetëm ta përmend, po të bën thirrje që pjesëtarët e revolucionit laraman të dalin në përkrahje të saj. Ajo ashtu tha. Dhe duke i ndjekur këto lloj zhvillime, pam një tendencë edhe nga kandidati kushtimisht i qeverisë Stevo Pendarovski, i cili filloi një ashtu të thirret në revolucionin laraman, edhe frika nga instrumentalizimi i kësaj lëvizje që mundohet njëra parti apo tjetra ta bën, na ka mbledhur, na ka bërë aktiv që të promovojmë një platformë të re, e cila quhet Në Mejdan, besoj se do kem kohë ta elaboroj atë, ku do të parashtrohen pyetje nga të gjitha nga rrjetet sociale për të dy kandidatët, dhe ne inicojmë, kemi bërë thirrje deri te 2 shtabet, i kemi dorëzuar domethënë ftesat për përballje të dy kandidateve, jo të dy kandidateve në një ditë të vetëm, por veçanërisht ku të gjitha pyetjet do t'ju parashtrohen të dy kandidateve për president. Deri tani Stevo Pendarovski dje e ka konfirmuar praninë e tij, ndërsa pak para se të hyjë në studio, pash një deklaratë Siljanova-Davkova, e cila u mundua të na diskrediton dhe të thotë që aty ka njerëz edhe siç thatë edhe ju që janë pjesë e këtij pushtetit dhe nuk e shef të arsyeshme të takohet ose të ulet të debaton me ne. Vetëm ta shpjegoj sakt, në këtë grup, në këtë iniciativë bëjnë pjesë njerëz, sepse unë nuk jam askush ose askush tjetër që mund të flas në emër të revolucionit laraman. Ne jemi disa individ që kemi qenë pjesëtar të revolucionit laraman, që thritemi në principet e revolucionit laraman. Domethënë kjo është edhe ideja. Të shohim cilin nga kandidatët i ka principet edhe përmbahet principeve që ishte revolucioni laraman. Po ju a mendoni edhe duke u përfshirë në këtë proces se mund të ndikoni në rritjen e numrit të votuesve? Sepse pavarësisht çfarë mund të mendojnë kandidatët për president, edhe veprimi juaj mund të ketë një lloj efekti. Nuk mund të them se ajo është qëllimi ynë, sepse nuk mund të parashikojmë si do të jetë. Qëllimi ynë është të shohim saktësisht, meqense të dy kandidatët po e kërkojnë për krahjen tonë, të shohim kushtimisht kush mundet prej të dy kandidateve të qëndron dhe të bën bene, se mund të them, në principet e revolucionit laraman. Pra, është fakt, tani nuk e di që do kemi kohë. Për shembull, do ketë pyetje ja konkretisht. Për shembull, normal, ne jemi ka pas sulme të gjitha anëve, ju jeni pjesë e qeverisë, ku e diçka. Unë e them shumë hapur. Ja, për shembull, nuk do kem sigurisht kohë ti paraqes pyetjet që janë parashtruar që po mrinë çdo moment, por do ketë pyetje shumë të vështira për të dy kandidatët për president. Pasi që për shembull, shumë njerëz të përfaqësues të revolucionit laraman janë të dëshpëruar, është fakt, meqense slogani ynë ka qenë paqetësi nuk ka drejtësi. Ne jemi dëshmitar se këtu është bërë një amnesti, si ta them, e dyshimt, një pazar jo aq i bukur edhe i këndshëm, mos përdori ndonjë shprehje edhe më kështu, si një pazar i flisht. Faktikisht, domethënë aty do ketë pyetje për të dy kandidatët, sidomos për kandidatin që bën pjesë, që është i përkrahur nga qeveria, se si ai në vazhdim do të vazhdon, meqense ai po thirret në atë që ka qenë pjesëtar i revolucionit laraman, nuk e di për Siljanovska-Davkova, më duket se jo,
Për shembull, si është ndjera i ditën kur është votuar amnestia? Është një pyetje që qytetarët kanë nevojë ta dëgjojnë. Pra doni të vini në siklet, si me thënë, dy kandidatët për të parë se cilat janë qëndrimet e tyre. Megjithatë, ne kemi një divergjencë në tavolinë sonte mes një ideje që thot megjithatë se ma merr mendja edhe ju atë ndani, që zgjedhjet do të kenë sukses sepse megjithatë qytetarët do dalin mbi 40%. Dhe një ide tjetër që zhgënjimi i madh sërish do t'i bëj njerëzit shumë apatik. Do ta diskutojmë pikërisht këtë moment, por pas një shkëputjeje të parë. Na ndiqni. Jemi rikthyer në studio dhe vijojmë me njëherë. Fillimisht zoti Buxhaku, a pajtoheni me idenë se zhgënjimi i madh do të sjell apati dhe njerëzit nuk do të dalin të votojnë? Dhe sidomos, këtu do të kisha bërë një nënpyetje, trupi elektoral shqiptar i cili është në fokus të dy kandidatëve. Po, e para në tërë botën, përveç të sistemet prezidenciale, po edhe në sistemet prezidenciale, që është edhe Bashkuara Franca, ku që ambasador, po dhe njëherë tjetër do flasim, në elaborojmë, ka rënje, edhe në gjithë shtetet demokratike parlamentare që prezidenciale, ka rënje të madhe të votuesve. Kjo është fenomen botëror. E dita, ne nuk kemi sistem prezidencial për demokraci parlamentare, kështu që zgjedhjet prezidenciale në vete, ose nuk kam pas dhe dalje të madhe, megjithëse ka një rënje në krahasim me vite tjera. E treta momenti është se këtu nuk keshim garë politike ndërmjet partive shqiptare, me thanë të përfaqësuara nga kandidat të partisë ose të përkrahur që të mobilizonin më shumë shqiptar. E katërta, se di që li renta, i të i nëmbrojë ta. Po shkurtë. E radhës, pika... Kjo është pa mirë. Pika e radhës është se unë u habita me përkrahjen që kishte LSDM-ja dhe kandidatet e saj pas gjitha ato vendime shumë të rënda për popullin etnik Maqedon që i morin në këtë ndërkohë me rreshën e Prespës me Bullgarinë e tjerë. Dhe me thanë që kjo është një dalje e papritun për mu edhe fitore e Pendarovskit, ndoshta kemi të bëjmë edhe ne që dolim se përkrahje, po kryesisht du të them që unë jam optimist në këtë aspekt. Edhe katërta është se e pesta me radhë, pika e radhës është që tani do të vendoset. Se pika e parë dhe dalin njerëzit nuk dalin, të e ditë se ka 3 kandidat nuk do të fitohet në rrethin e parë, po për rrethin e ditë, si që tha një analist, më falen se si jaro emnin, po ishte shumë e qelluar, tha një ati, se shqiptarët gjithë njo votojnë matematikisht sakt. Në momentin e duhur e japin votën atje ku duhet, edhe shqiptarët e kanë kuptuar se krizë të reja tani krizë. Mendoj zgjatje, përsëritje të zgjedhjeve dhe probleme si që përmet në përgjigjen time të parë, nuk kanë nevojë shteti në momentin ku presim ftesën që do e marrim sipas meje për fillimin e negociatave. Okej, unë vetëm me në fakt si shtesi e komentimit të Zamirit, është të them që revolucioni laraman solli shumë ngjyra në jetën shoqërore politike të Maqedonisë, mirë po në atë kohë ne kishim nevojë për revolucion bardhëzi, edhe i kam thënë edhe në një status në Facebook që do duhet të definohen gjërat saktë dhe prerë, domethënë nëse dikush është kriminal, nuk ka pse ti i amnestuar, nëse diçka është jashtë ligjore, është lashtë ligjore. Domethënë kur i hudhen ngjyra jetës e zbukuron një lloj tregimi dhe pastaj nuk ka një lloj fituesi ose nuk ka një lloj përgjegjësi për këtë punë. Maqedonia sinqerisht në 2016 ka patur nevojë për revolucion bardhëzi, pastaj më duket se kanë qenë para kohë. Pastaj më vonë mbase mund të shtonin për ngjyra dhe përmbajtje jetës. Por ne pamos e ka bardhëzi që ai që është keqbërës është keqbërës, nuk ka pse amnestohet. Ai që është për korrupsion duhet futet në bluk, nuk duhet të shpërblehet. Nëse, domethënë, këto janë gjëra të cilat në rrugtimin tonë u vështirësuan dhe prandaj kemi të dëshpërim. Sa i përket, domethënë, që në nivel global nuk ka dalje për president, aty dakordoha me zotin Buxhakun që bota po shkon drejt sundimit të partive politike. Po partitë politike po e sundojnë qytetarin, edhe divergjencat etnike nuk janë më aq të evidente sa janë, domethënë, që një klik ose grupe interesi të cilat i mundohen që në emër të
të drejtave kolektive të ecin disa agenda përpara. Nuk është Maqedonia është e ndryshme. Dakor, por çështja këtu si tendencë e përgjithshme mund të pajtohemi të gjithë, por çështja këtu është se nëse zoti Buxhaku thotë që elektorati, sidomos shqiptarët, kanë ditë të votojnë dhe do të votojnë, dhe në këtë kuptim zgjedhjet do të kenë sukses sepse do të kalohet pragu. Ju mendoni që me gjithë atë zhgënjimi i qytetarëve nuk do ta sjell këtë vendim? Zoti Buxhaku i konvenon kjo për shkak se populli ka votuar gjithmonë për BDI-n, prandaj thotë që ka qenë drejt. Por në histori është e vërtetë që populli shqiptar ka ditë bëj zgjedhje të drejta. Në ndërkohë që gjithmonë kur një opcion ju e shikoni si më të favorshëm, zhgënjimi është akoma më i madh. Sa më tepër janë piqet të mëdha, zhgënjimi është aq më i madh. Edhe për mendimin tim tek kjo qeverisje ka një lloj hendeku të madh të asaj që është pritur me asaj që është realizuar. Se ne në kohën e qeverisjes VMRO-s pritet kanë qenë normale. Tani kanë qenë jashtë normale, jashtëzakonshme, sepse kemi kaluar një revolucion të madh të një kapje përfytit shtetit, edhe gjithkush priste që brenda natës do bëheshin çuditëra. Edhe ja që nuk u bë, vazhduaj modeli i qeverisjes alla Gruevski, domethënë që po blihen grupet e interesit, po vazhdojnë kriminalët të veprojnë, nuk ka domethënë dëshkim, zbatimi i ligjit akoma tregon me telefon, po tani nuk kemi përgjime, domethënë nuk shohim përgjime, mirë po dihet se si merret. Imigracioni të rritë është alarmant, domethënë ne u humbim pjesën më shëndosh tonë, rinin. Vendet e reja të punës nuk krijohen, vazhdohet mbipopullohet administrata publike, ndërkohë që Zaevi na premtonte që atje ka njerëz të cilët po shëtisin nëpër korridore dhe nuk punojnë, ndërkohë që akoma po shtohet numri i kësaj armate, tani për çfarë progresi po flasim ne? A është Zaevi edhe për ju si Gruevski? Nuk mund të them që është i njëjtë si Gruevski, jo vetëm si përfaqësues, edhe si individ kështu personalisht, ka dallim të madh, mirë po nuk mund të them se kompletisht, domethënë zhvillimet që kanë ardhur pas ndrimit të qeverisë, nuk ka lënë një shije të hidhur tek të gjithë. Mirë po, unë pajtohem me kolegun se nuk ka ku me di çfarë ndryshime, mirë po realisht sot Maqedonia është shumë një shtet më demokratik, është më i lirë, në krahasim me çfarë ballafaqoheshim, se më duket se jo vetëm ne këtu, në përgjithësi më duket se pak si shpejt kemi harruar se çfarë ndodhte në 10 vitet kur Gruevski ishte kryeministër. Kështu që në këtë kontekst do desha edhe të ndërlidhem pak sa i përket tezës suaj që thatë bardhëzi dhe jo laraman. Domethënë çështja e revolucionit laraman ka ardhur shumë në mënyrë spontane. 2-3 ditët e para të protestave kanë qenë protesta të dhunshme, nëse ju kujtohet, kur është djegur zyra e presidentit të shtetit. Pastaj ne si individ ose si pjesëmarrës të revolucionit kemi ardhur të ndeshemi në një moment kur është dashur të vendosim, do vazhdojmë në mënyrë duke me dhunë të arrijmë deri në fitore, ose do provojmë në një mënyrë më kreative ta mbajmë në presion non-stop atë pakënaqësi që ishte të njerëzit në atë moment. Edhe pjesa bardhëzi ose laraman nuk e shoh në aspektin se mund të bëhet ndarja po, edhe për neve si revolucion laraman, principet kanë qenë kriminali është kriminal, edhe sot janë. Kriminali është kriminal edhe duhet të përgjigjet para ligjit si çdo njeri tjetër. Më kupton? Po, të përgjigjem unë? Okej. Jo vetëm për që të kemi pak kështu. Patjetër. Unë e shoh shpesh nëpër debate, nuk bëhet ndarje e saktë e koncepteve qeverisje autokratike me koncepte diktatoriale që ka patur Nikola Gruevski, dhe për të jemi gjithë dakord, domethënë që ka patur edhe nuanca diktatorin, kuptimin e vendimarrjes. Edhe konceptin demokratik që shpesh shkon në anarki nga Zaevi. Domethënë do ta kuptoj një gjë që demokracia nuk në kupton anarki. Domethënë anarki, grupet e interesit të jenë mbi kryeministin Zaev. Edhe për këtë dhe mund domethënë që duhet të ketë punësime të fëmijëve të deputetëve dhe Zaevi të thotë ajo është çështje katastrofale. Kjo është çështje e cila tregon që Zaevi nuk e sundon qeverisjen. Nuk e menaxhon si duhet. Por është fakt se ai ta përfundoj mendimin. Domethënë kjo për mendimin tim tregon që Zoran Zaevi nuk e ka nën menaxhim të gjithë grupet e interesit, menda LSDM-s dhe menda BDI-s. Akoma njerëzit e BDI-s thirrën në figurën e shenjtë Ali Ahmetit, në figurën e Mdhej, në ndërkohë që koncepti i shoqërisë
të gjithë, si që promovon Zoran Zaevi, edhe pse u mendoj që jeni pak para kohë, po kjo është mendimi personal, në kupton që të glorifikohet ideja e Pendarovski, kjo ideja të shkrim në të mbajmë, se e kam thënë tek studia e Nazim Rashkit para një muaji gjysmë që dëgjoj, mu nuk duket e logjikshme të kemi 3 shtabe zgjedhore, ndërkohë që kandidati është i vetëm. Edhe këtu kishte analizim ku kundërshtuar mu, jo, do jetë e njëjtë, dori që është fjala ime e vërtetë është, që ne kemi 3 shtabe, 3 mesaje të ndryshme, për një qëllim të vetëm, e cila është figura e... Edhe një pyetje këtu. Kritikët tuaj, Zamir Mehmeti, thonë se ju vetëm dolet në opinion tani, nga që disi ju bëri presion kandidati i opozitës, se në qoftë se nuk ishte përmendur, revolucioni i laraman do të rinte i fjetur. Tani, ajo është tezë ndoshta edhe personale ytja që do të rinte i fjetur. E kuptoj kështu. Është tezë që të gjithë e thonë që në qoftë se nuk përmendeshte kemi qenë të thirrur, kemi qenë të thirrur. Eksakt. Atëherë ju nuk do e bëni këtë presion. Pse nuk e bëni në ndërkohë për ta dhënë këtë presionin që doni t'ia jepni 2 kandidatëve? Në qoftë se nuk ju thirrni, në qoftë se nuk ju përmendni. Në kritikat ndaj qeverisë keni edhe ndaj kandidatëve, nuk ka lidhje për të qenë pjesë e procesit zgjedhor. Si individ kemi reaguar të gjithë, do më thonë mundet lirisht të shifet edhe në qëndrimet në statuset tona në rrjetet sociale edhe krejt, kemi reaguar, edhe kemi shpreh dëshprimin. Tani, kemi qenë të ftuar konkretisht. Ka dalë kandidate dhe ka thënë, unë i kërkoj votat e juaja, një kandidate e cila është e përkrahur nga partia për cilën u bë revolucioni laraman. Më kuptoni? Do më thonë, presidenti i shtetit, i cili është mik i profesoreshës që kandidatës për rasi, është ideja ose është njeriu kyç pse u formua revolucioni laraman. Më kuptoni? Prandaj ne kemi pa të arsyeshme të aktivizohemi dhe të bëjmë një... Zoti Buxhaku, edhe nga aspekti i përvojës që keni pas si kandidat për president, kur ka lëvizje shoqërore të tilla, disa herë me nuanca politike, disa herë jo. Si mund të shohim këtë moment të diskutimeve? A është pjesë e mobilizimit në fakt që njerëzit me gjitha të dalin të votojnë, që zgjedhjet mos dështojnë? Si e shikoni? Sepse e vërteta është që një eksponent të shumë të revolucionit laraman janë tani pjesë e qeverisë ose me poste. Ma lejoni për para se zakonisht politikanët... Mund të vetëm një sekundë kështu, më falë nderuar, jo shumë njerëz. Janë në gishta mund të numërohen, se këtu bëhet ajo teza që nuk është pothuajse plot e vërtet, mund t'i numërojmë cilët janë. Do të thonë nuk mundet 2-3 individ, për shkak të 2-3 individëve që janë të kyçur në qeveri, të diskreditohet komplet një lëvizje. 2-3 njerëz janë. Mund t'i numërojmë nëse doni. 2-3 njerëz janë me të cilët unë personalisht jam njëri prej tyre. Mirë, po janë 2-3 dhe nuk është Okej, nuk është problem, por nuk na lejon askush që tani ta diskreditojmë komplet një lëvizje, vetëm pse 2-3 individ janë, se më në fundit unë nuk mund ta përfaqësoj personalisht revolucionin laraman, më kuptoni? Jo unë, po askush. Ne kemi qenë një lëvizje jo formale, nuk ka pas lidera e kështu me radhë dhe kështu me radhë. Dakor, a është kjo pjesë e mobilizimit që më falë që të ndërprejmë? Debati është debat, po ta është unë të zgjas pak, se zakonisht politikanët... E meriton gjithë kohën që për të qenë të barabartë. Zakonisht politikanët, kur në këtë rreth gazetare edhe njerëz të shoqërisë civile, etj, ato flasin më shumë se lan këtine që bëjnë propagandë. Unë tash dola me anën tjetër. E keni gjithë kohën. Po tash unë u bëna i thirrur prej nderuar, po u thira jo me emrin me emrin, por si një ndër themeluesit edhe si Zadane, si UÇK-s, si BDI, etj, themeluese dhe aktiv deri 2006-2008, mandej u largova në Francë, etj, po kryesorja është të sqarohen disa sende. Nëse shifet puna opozit të shqiptarët, megjithëse kjo është në televizion nacionale dhe përkthehet edhe Maqedonisë së Shqipërisë, po edhe atyre do të bëjmë më qartë, nëse shifet opozit, ne kishim mejdan në Divër dhe fituam. Ndaj kandidatit që përkraheshte nga Besa, Alianca dhe Vëmëroja. Me thanë, ne ndaj ati kandidatin e fitum. Si parti, përkrahje, lësëmën nuk ka shumë, edhe të parti tjera, të grupeve tjera etnike. Me thanë, kur bëhet fjala një me një. E dita e thamë bashkë, e konstatum se populli është sovran, populli të e votën, populli në demokraci vendos. Që se populli vendos 17 e votën Alia Metit të BDI-s,
atëherë diçka nuk është rregull, populli ta ndrojmë popullin, domethënë popull tjetër ka thënë Bertolt Brecht. Nëse nuk është mirë populli, ta ndrojmë popullin, po popullin se ne ndrojmë, kështu që do dëgjojmë verdiktin e popullit. E treta, është në modë këtu në Ballkan edhe gjithkundi që ata që janë në pushtet kritikohen vazhdimisht, pasi ne gjithkohon kemi qenë në pushtet e vazhdimisht kritikohemi, që kemi shumë të fortë që vazhdimisht fitojmë. Se krallë pushtë lavdëron. Tu do më duhet të ndërhyj, por ky është rregulli, se pushteti ka në dorë të gjitha gjërat, nuk mund t'ju përktheni. Unë nuk thash që nuk është rregull, unë thash absolutikisht është ashtu, me vend se media dhe shoqëria civile janë korrektorë të qeverisjes, edhe në demokraci ashtu duhet të funksionon. Unë jam plotësisht dakord. Mirë po, kur them kritik, do të jetë argumentuar. Nëse ne në këtë qeverisje tash kemi bërë gjë, më falni, po him në NATO. Ajo ka qenë një ndër pikat strategjike kryesore të BDI-s dhe shqiptarëve këtu. Më falni, po kaloi ligji gjuhë. Më falni, po kryetar parlamenti kemi shqiptar. Do të thonë, nëse kritikohet tendencë të jetë edhe kryetar shteti, nëse nuk do ketë. Jo, mendoj, tendenca jonë është pikërisht kjo, ndoshta do të jetë edhe pyetja juaja, po mbasi e ngritët pyetja. Prej ndime natën kur isha kandidat, ne promovom që të kemi një kandidat të përbashkët, sepse si shqiptar, nëse votohet thjesht si përfaqësues i një grupi etnik, jo politik, jo ideologjik, jo njeri i mirë i keq, jo akademik, jo etj. Nëse votohet ashtu, ne s'kemi shansa për një 50 vjet të bëhemi kryetar shteti. Kur të mbas 50 vjet do ndryshohet përbërja etnike, ndoshta varësisht nga nataliteti, por tash për 50 vjet ne nuk do ta ngjefim. Kështu që ti më nëndën unë i pari e kam thënë është nëpër YouTube sigurisht. Nuk e shoh veten shumë. Po s'ka gjë, është aty, po megjithatë duhet të ketë një kandidat të përbashkët. Edhe në ato gara në 2009, megjithatë kishte edhe kandidatë të tjerë shqiptar që dolën me rezultat tjetër, edhe me një vizion tjetër, apo më duhet ta themi që ishte Mirushe Hoxha në ato vite dhe Imer Selmani, apo jo. Po. Unë mos ishte Mirushe Hoxha më i dobët do dilsha se mora 73.000. Vota Mirushe janë 30-20.000, profesoresh, ndërsa Imer Selmani me promovimin që mu nuk më pëlqeu personalisht, që tha që jem Obama. Obama... Nejse, tani mos të hyjmë në histori, megjithatë... Më fali se ende po promovohet, në për kështu do t'i qartësojmë sendet. Po jo, ideja është që ishte nismëtar i një ideje, ndoshta e një kandidati mbi etnik. Koncept qytetar. Nuk është ai koncept qytetar, nëse ai ka qenë pjesë e PDSH-s, mbaruan zgjedhjet, janë krejt të dokumentuar, retorik më nacionaliste si Imer Selmani mbas atyre në zgjedhje parlamentare nuk ishte. Do të thonë, duhet të shihet qëndrueshmëria e konceptit. Jo tash më komenon, mund të paraqitem si Obama, me gjithë respektin, antiracist i përbetuar jam, edhe antishovinist, mirë po zezakët kanë qenë trajtuar si sklever në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shekullin 19. Nëse ai zezaku mbrin që të bëhet kryetar shteti, nuk është gjysmë zezak, po ashtu i kualifikojnë në Amerikë, nuk mundet ti të thuash se ne në shekullin 19 ne kemi qenë pashallare begler këtu, ne kemi qenë të sklever në këtë vend. Në këtë vend si musliman ne kemi sundu. Kështu që ajo që thotë se unë si Obama kam mbrit, bie poshtë. Nëse ai ndjen veten si Obama, ai nuk është në rregull. Është një analizë krejt tjetër, domethënë e një periudhe të kaluar tani, të përqendrohemi tek aktualiteti. Nëse ne jemi dakord që personi i cili i ka bindjet strategjike, qëllime strategjike që unë e njoh edhe isha në konvent, prandaj e mora këtë fjalë që ai del pra promovon Imer Selmani. Nuk është ai promovim, është tjetër promovim, është promovim i një personi që do të përfaqëson të gjithë komunitetet etnike në Maqedoni. Edhe nëse ai person thotë që unë nesër do jetë edhe ai do të propozon ambasador shqiptar, në kabinet do ketë shqiptar, edhe mbas 5 vjet ose mbas 10 kandidat dhe fitimtar do të jetë shqiptar, atë ne do ta promovojmë. Jo Obama, se që ka deri tash që ka skllave ta bëhet president. Këtu është ndryshimi konceptual i sendeve. Nëse ai mbante atë edhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare që u bën nacionalisti më i fortë me ato nacionalizmat të forta të PDSH-s e tjera. Dakor, por realiteti është edhe BDI-ja, edhe Imer Selmani e mbështesin Stevo Pendarovskin. Në kësaj nuk mund të ikim.
Pavarësisht cilat mund të jenë qëllimet. Okej, po duhet të qartësojmë punën. Ai nëse e përfaqëson. Motivet mund të jenë të ndryshme, për të dalë në televizion, për të ecur në biznesi mund ta përfaqëson, po ai nuk përfaqëson një trup votues. Edhe një herë zoti Imer Selmani nuk është këtu në studio, kështu që nuk mund t'i kthehet përgjigjet, kështu që është pagas përfaqësuesi konceptit. Po për të qenë korrekt. Propozoj edhe një shkëputje të dytë dhe rikthehemi në pjesën tjetër të programit. Na ndiqni. Dhe jemi rikthyer në studio, do të vijoj me një replik në qoftë se mund ta quaj kështu për të dy se më kërkuat për atë që tha zoti Agron Buxhaku, edhe pastaj ta kanalizojmë fundin e emisionit me çështjet e tjera që kanë të bëjnë në fakt me momentin zgjedhor. Po, Visar, të replikojmë zoti Buxhaku ka hapur 100 tema. Po nuk kemi kohë për aq shumë. Të lutem përqendrohu në dy më esencialet atëherë. Edhe duhet gjitha emisionet që kam dalur për 2 vit, duhet t'i përsërisim. Jo, për dipe vetëm të them që tash pa mos bëra avokatin e aleancës, se unë nuk jam nuk dua të identifikohem me një parti politike, po është e vërtetë që ndryshimet fituesve në dipe ishin marginale, në kuptimin e gabimit statistikor, domethënë marginal që ishte, me gjithë ndihmën që ka patur BDI-ja, të LSDM-s, të VMRO-s, grupeve etnike të tjera, edhe kjo është domethënë me një pushtet, me një parti e cila e ka pushtetin për gjatë kohë, domethënë është jo pak serioze, kuptimin që fitojsh me 100 vota, me 10 vota, në falë. Kjo është e para. E dyta, domethënë sa i përket votuesve, zgjedhjet presidenciale, unë do të them që në qoftë se më para Gruevski tregonte shkopin, domethënë që dëgjon në qoftë se nuk votoni ju, Ukraina është edhe Alia Mehmeti, bashkë Ukraina është afër edhe krize madhe, do ketë luftë ndërnacionale, Kumanova u shpike kështu me radhë. Tani Izraeli po bën një koncept tjetër që mbase mund të funksionojë, është domethënë atë karotën. E tregon karotën edhe tani mbas karotës vijnë të gjitha grupet e interesit, domethënë a do ketë fuqi të mobilizon, unë nuk e di. Sinqerisht, po ju jeni skeptiku këtu. Unë skeptiku jam këtu, edhe unë për veten time edhe një herë që ta sqaroj vendimin tim personal. Unë jam që të dalin, po parashikoj që s'do ketë census. Po unë them për demokracinë është mirë të vjetet që vetëm të shkimi për pushtetin. Voto ose promovimi këtyre vlerave që përmendi zoti Buxhaku që janë shumë të rëndësishme. Në këtë linje mendoj se do të ketë census, personalisht, nëse mendimin personalisht do të ketë, mendoj se mbi 100 diçka mijë vota kanë qenë denim, domethënë për LSDM-n në këto zgjedhje, në rrethin e parë të zgjedhjeve. Mendoj se censusi do të jetë jo pse LSDM-ja tani ka bërë një kampanje, se nuk kemi kohë të flasim për kampanjën, mendimi im është se kampanja ka qenë katastrofale, bukfalisht katastrofale, do e veçoja këtu profesorin Blerim Reka, i cili personalisht ka bërë një kampanjë më të mirë, ndërsa LSDM dhe VMRO dihet, VMRO-ja Maqedonia të shpëtoi Maqedoninë kështu me radhë kështu me radhë. LSDM ka pas një kampanjë, sipas mendimit tim, është përqendruar, ju është drejtuar vetëm personave ose njerëzve që i ka. Këtyre që janë të pavarur e kështu me radhë nuk është drejtuar, edhe unë mendoj se edhe kampanja këtu ka një pjesë të rezultateve. Okej, mendova që ke edhe një moment tjetër për të shtuar apo jo? Jo, nuk lidhje me këtë. Do t'i prashtoj një pyetje zoti Buxhaku, se prani pas zoti Petarovski si figurë unifikuese, domethënë ne kur pam potencial para 5 viteve të zoti Petarovski që mund të jetë dëshkim i VMRO-s edhe ja, BDI-ja tha që duhet bojkotohet. Çfarë ka ndryshuar nga para 5 viteve? Më intereson shumë enda BDI-s që e njoftën këtë figurë, s'ka pat ndryshime qëndrimet të Pendarovskit, nuk ka pat një luaqe të madhe, nuk ose, domethënë, ka ndryshuar diçka fundamentale. Se po ma merr rolin tani, po përgjigju tani. S'kisha dërmend se s'kisha një tjetër e kishe prisha. Jo, nuk ishte ky konteksti po, të jemi të sinqert, megjithatë po. Nuk është pyetje e cila meriton përgjigje. Politika është arti të mundur. Me thamë, që ose ke një program të 2010 dhe realizon, do realizojsh me atë që e ka zgjedhur populli etnik, në grupi etnik Maqedonas, edhe me ata që jenë në pushtet, i realizojsh pikat programore që i ke. Që se shojmë tani para jush, në emision special, që se e hapi programin, e thomi, BDI-ja Agron Buxhaku në shkruz, 2010 ka kërku këtë, qaj kemi realizu këte. Me ka, me ato që ato e kanë zgjedhur. Tash bom një kthes, duhet të rrëzojmë sistemet edhe rrëzojmë. Pendarovski ka qenë atëherë janës tjetër. Tani
është janës konsensuale. Për ta realizuar tash programin, duhet të përkrahim një që është konsensual i përbashkët për ditë që të realizon. Nuk është puna është simpatik, a është inteligencë, një shqiptar, ai do realizon atë për cilën ne e përkrahim. E qa do realizon? Ai do futur në kabinet, me të përgjigjim. Një pyetje të vogël, jo, duke mos dashur të ta marrë. Ama vazhdimisht bëni gabim ju, se unë replik njërë në ty kam. Okej, vërdero. Su dënu lëse dhe mëja. Është u dënu se vëmëroja kështë ma shumë vota në parlamentarët se kërkush se thotë këtë shumë interesant. Gjithnjo si the edhe ti, më falë, me ty të drejtojmë se jemi njifemi me kohë. Të lutin baroj e me kohë njifemi. Në me thamë, së gjithë tanë është në modë të kritikohet pushteti. Po vëmëroja hupi ma shumë vota se sa... Po, vëmëroja është opozit dhe vëmëroja nëse më pyet mu, në këto zgjedhje ka arritur t'ja jap legitimitetin Mickovskit edhe kryesisë që e kishte, sepse ishte problem këtu. Vetëm deshta një pyetje të vogël pa dashur të asi, në këtë aspekt pasi që ju jeni pjesëtar i një partie politike, a mendoni personalisht që me vendimin e BDI-s në zgjedhjet e kaluara presidenciale të bojkoton, me në farë mënyre keni ndihmuar Ivanovin të bëhet president edhe njerë? Konkretisht më intereson. Pasi që pse do të elaborojnë. Sepse Pendarovski kishte 20.000 vota më shumë atëherë se ka sot. Këtë dhe ishte vetëm. Unë Ivanovin e kisha afer për debate. Tash nuk e di, nominacion odiosa, thënë latinisht, për detiron dhe njerë të përmend emra, që me po unë asë rrallë përmend emra. Unë nuk e di çfarë kritere kanë propozu Ivanovin. Nuk e di. Iku ajo pjesa. A keni ndikuar, çështja është ja për të qenë korrekt, a keni ndikuar duke bërë thirrje për bojkot në fakt që ai të zgjidhet, ai për të cilën ju keni dyshime që nuk duhej as të kandidojë. Matematika po ne ju politikën afatgjate se 17 vite ju jeni të ri, inshallah të ngjefni shumë më shumë se sa unë, inshallah sigurisht. Do shihni se si do zhvillohen sendet këtu për ne. Ne kemi duhet themelet e forta. NATO, flamuri, gjuha, përfaqësimi drejt, jenë themele që mundun për 17 vjetë, edhe ato jenë me politikë të përdiqme që kërkon kompromise fleksibilitet. Që mos ta zgjasim ta rrumbullaksoj. Zoti Agron thosë megjithatë për shkak të interesit gjithmonë në dhe kviz kur dalim në kviz. Gjithmonë, domethënë bashkëpunojnë me atë që e zgjedhin qytetarët maqedonas. Kemi edhe shumë pak minuta kohë, po unë dua ta kanalizoj në kontekstin e sotëm. Zoti Agron, do jem direkt me ju. Ju, kur ishit kandidat për president, edhe përmendet dhe vetë, morët 73.000 vota. Çfarë prisni, ose a do të prisni që zoti Reka të kishte një lloj deklarimi se çfarë të bëj qytetarët, të cilët ja dhanë votën, duke marrë parasysh nga përvoja juaj, sepse megjithatë ju si kandidat kurat nga gara apo jo, kishit një qëndrim politik ose kishit një konstatim duke i dhënë votuesve të vetë. A mendoni që duhet të deklarohet direkt zoti Reka? Po pikërisht, mendoj se unë me gjithë vlerësimet pozitive për profesorin, them që bëni gabim në fushat, se ose je opozit edhe gjitha të pakënaqërit me BDI i reshton mbrapa, edhe merr tema etnike dhe tema që mund të votojnë shqiptarët, ose bënu përfaqësuesi të gjithë grupeve si Obama, që tha si jem Obama, edhe përfaqëson një koncept qytetar. Dhe me thanë, këtu ishte gabimi, se nuk është tregus ato që vota kanë pjesë dhe alianca, po që se aje mobilizonte edhe të pakënaqër e tjerë në pikpamjen thjesht etnike, aje përmente, po gjithë një thështe unë kërkoj drejtësi. Drejtësi është kategori universale demokratike, nuk është kategori etnike. Pavarësisht, do me thënë, krijoj një imazh i cili angazhoheshte për Republikën, dhe në këtë kontekst thelbi i Republikës është qytetari. I përgjan një fjalorit opozitës, ju mundet jeni neutrale me di, po që si ju thoni që vëmëroja në Pakare është absurd, se vëmëroja në fshatin Mogor që ka bastion një fshati Dibrës, votojti për kandidatin e tjetër, jo për ne. Numrat i thonë. Jo, numrat mundu. Se më symë në analizën të një të Dibrës. Nuk mundet se mashtrohet opinionin. Që ose të kush paraqitet si neutral, edhe ja për qëndrime neutrale, nuk duhet me keq përdorime. Numrat ishin sakta sa kanë votu për Davkovën, edhe sa kanë votu për kandidatin tuaj. Që kanë qenë që i kanë umbru? Jo, po ishin numrat të njëjta. Jo, ajo është manipulim. Ma është numrat të njëjta, unë interpretoj numrat, nuk them as se kam qenë atje, as nuk kam qenë atje. Si
interpretoni, njësoj si... Ka fotografia që dalë në Facebook që thonë Zoti, nuk do pajtoheni me... Unë jam me aliancës, jo, okej, unë jam me pjesën, okej, ama nuk mund të thuash në bastionin e VMR-s në Mogol që fitoj të... Dakor. Zoti Buxhaku, çfarë prisnit prej Zotit Reka? Të dalë të bëjë një deklarim për t'i drejtuar, me gjithatë realiteti është që mori rreth 80.000 vota, për t'i drejtuar votuesve të vetë. Edhe e dini pse merr kjo pyetje pesh, edhe dua bëj dhe juve në fund, sepse megjithatë Zoti Reka tha që është mbipartiak dhe unë mbështet nga dy subjekte politike. Domethënë ka dhe një përgjegjësi civile ta themi kështu. A mendoni, a prisni, a do duhet të bëj një deklarim? Kemi 2-3 momente këtu shkurt domethënë. Do të thënë përfaqësuesit politik legjitim të besës aliancës, ta do nesër pas nesër do kenë mbledhje, do vendosin. Po është punë politike. Tash do të ishte krejt. Prandaj nuk ju pyes për subjektet politike, ju pyesen individualisht për zotin Reka. Kundërproduktive ishte ato që VMR-ja deshte të vret kryetarin të votojë ta përkrahin, ishte kundërproduktive, por puna e atij është. Meqense zoti Reka thotë, është krejt normale në politik, domethënë që të udhëzohen nëse ti vazhdimisht thua shihim për Bashkimin Evropian, Çilianovska është kundër, me aktet, jo me fjalët, dhe ti duhet të përkrahish, edhe ai duhet të deklarohet. Nuk mundet të mban as peshka, si i thonë asaj, as peshka. Dakord, Zamir, për ty, edhe si përfaqësues i revolucionit laraman, ju a do dilni me një deklarim në fund, pas gjithë këtij procesi, jo thjesht se e kuptuam që jeni për të dalë, për të marrë pjesë në votime, po edhe për cilin kandidat të votohet? Jo, absolutisht nuk është puna jynë të tregojmë për cilin kandidat të votohet ose të mos votohet. Ne vetëm kemi dashur t'i ulim në karikën e nxehtë përfaqësuesit kandidatët për president, që ata të mos të mund të thirren më në këtë pjesë e kuptuam, domethënë, por ideja është kaq, nuk të bëni, nuk prisni nga zoti Reka ndërkohë që të ketë një deklarim më direkt? Nga zoti Reka personalisht mendoj se duhet të dali dhe mendimi im është që duhet të bën thirrje të mos ketë bojkot. Nuk mendoj se duhet të bën thirrje konkretisht për njërin apo për tjetrin kandidat, pasi që ai është profesor, të gjithë janë profesor dhe nuk do ishte aq e këndshme të bën tifo për njërin ose për tjetrin. I shoh me Zotin Buxhaku si i parë gjatë kohë dhe kemi shumë divergjenca. Do ju lë kohën e duhur pas emisionit sa të doni, ta ndani sa i përket emisionit, Visar Ademi, a pret që zoti Reka ashtu siç u shfaq, ashtu siç u vlerësua si një kandidat bipartiak, po edhe fushatën e kishte të tillë, siç ja than, a prisnin që të ketë nisa emisionin me atë që nuk është mirë për demokracinë të përdoret fjala bojkot, kundërshtim me atë që e bëri për shembull BDI-ja për së me Ivanovin, duke i bojkotoni, kjo nuk është mirë për pikurinë demokratike të shtetit e kështu me radhë. Çdo bojkot nuk sjell mirë ngërçka politik. Meqenëse BDI-ja e bëri me Ivanovin, tani unë mendoj që zoti Reka atë që ka përgjegjësi qytetare, bipartiak është i fton qytetarët, votuesit e vet të dalin të votojnë. Zoti Reka do kishte bërë vetvrasje politike, profesionale, ekspertize, nëse i drejtonte njerëzit nga njëri kamp ose nga gjithë për shkak se këto janë persona të cilat janë dëshpërues edhe nga politikat e VMR-s, edhe nga RSD-s. Nuk janë njerëz të cilët mund i drejtojsh në mënyrë kështu, domethënë drejt tani unë e pajtova se Buxhaku kanë qenë koalicione partijake, thonë ok, pensat tona partijake, ne do votojmë për koalicionin. Tani nuk është më punë koalicioni. Këtu e ke një të keqe, e cila do na çon me Rusi mbrapa, na kthen tek një proces i cili do të jetë i harruar për shtetin më. Jo për ne, për shtetin, për gjatë të reja, edhe e dyta është një sistem i cili nuk prodhon vlerë, nuk po prodhon vlerë. Tani unë duhet t'i gënjej këto mitë, them që ok, votoni vetëm për në hir të natës edhe për të EU-s. Ato është një përgjegjësi e tij, patjetër që po, por unë mendoj që duhet të del e thotë që populli, votuesit e mi, dilni votoni. Çdo kush me bindjen e vet, çdo kush me idetë e veta dhe çdo kush me informacion. Është qartë që ju do dilni të votoni, kështu që nuk ka nevojë të pyes secilin. Në iniciativën tonë, të njerëzit që janë shkruar, deri tani janë mbi 30, më besoni, 20 nuk kanë dalë në votime në rrethin e parë. Dakord. Edhe në qëtër t'i lutem ta përmenda një kontekst pozitiv BDI. BDI është vlerë kombëtare dhe i duhet shumë popullit, por reformat që duhet t'i bëj BDI do t'i bëjnë opozitë.
sepse asnjë parti nuk reformohet në pozitë. Për këtë çështje mund të bëjmë një diskutim tjetër. Ju falenderit shumë që ishit pjesë e këtij programi. Bashkë do të ritakohemi të dielën kur do të presim rezultatet zgjedhore. Mirupafshim.